Buџjeti viti 2024 është miratuar në mbledhjen e kshidit të Ministrave, e pikrysh Ministri i Financave Ervin Meta, theksoj se vitën e ardhshëm buxheti do të kaloj të ardhurat mbi 7 miliardë euro. Projekt buxheti parashikon një fond prej 11 miliard lekësh për rritjen e mteshme të pagave të mjekve të përgjithshëm, infermierëve, punojësve të tjerë të shëndetsis, mësuesve në arsimin parauniversitar, forcave të rendit, mbrojtjes dhe niveleve zbatuëse të administratës qendrore dhe vendore. Gjithashtu financojët indeksimi pensioneve, vion për shtetja për mbrojtjen sociale dhe shtresat e nevoj. Financimi investimeve publike të programuar për vitin 2024 do të jetë mbi 5% të prodhimit të brëndshëm bruto. Financimi investimeve publike të programuar për vitin 2024 do të jetë mbi 5% të prodhimit të brëndshëm bruto, duke mbështetur në vazhdim si rritjen ekonomike, për të zhvilluar mëtej turizmin, bujqësin dhe konektivitetin, si edhe duke nëzitur punësimin. Gjithashtu është rritur ndjeshëm bugjeti në dispozicion për njësi të pushtetit vendorë, ku për vitin 2024 shpenzimet parashikohen të jenë 71 miliard lek. Për vitin 2024 shpenzimet parashikohen të jenë 71 miliard lek, ose 10.4% më shumë se bugjeti vitit 2023, dhe pjesë rëndësishme e bugjetit pushtetit vendorë është granti i qeverisjes qëndrore për njësit vendore në masën 36.5 miliard lekë. Qeveria ka shtyrë për një kohë të pacaktuar planet për përfshirë në të vëshës në arsim dhe në shërbimet financiare të parashikura për të aplikuar në fillim të janarit viti të vitit 2024.